Pra nuk ndryshon emri, si brenda si jashtë është njësoj. Në Xhiko po meke mon. Vllai modh nuk ta kisha për borxh këtë gjon, e sa të marrë çik veten. Kisha përgatit ca këngë me thënë drejtën, për t'ju rigjeneru, po qeka mrena, qeka e çik. Mirë, ndiz mikrofonin. Po, ndiza mikrofonin çik, thy nej gjë. Ose mos thyj gjë. Dëgjoj, unë jam zëri ndërgjegjes që po flet, nuk është asgjë ashtu siç duket. Ky është Big Brother, është lojë, është eksperiment. Unë nuk jam këtu. Unë jam vetëm për publikun. Por kënga që unë besoj që do ju bënte punë të gjithëve juve dhe publikut, sepse neve nuk i shohim gjërat vetëm për veten, ne i shohim gjërat në një dimension që t'i vlej të gjithëve. E kemi parë gjithmonë ashtu që na vlej neve, t'i vlej publikut, t'i vlej edhe pse jo spektaklet apo programet që kemi ftuar. Mirë, rregullo mikrofonin. U zgju i pari. Sandrit! Kamikaz. Ku i keni ato birrat që të pi diçka më se po më thahet fyti? Ti je shoku, ti je shoku shpërthimit është? Atëherë, për gjithë publikun kam një këngë në veçanti që është mbi gjithçka. Edhe gjova besoj, ha? Do mundohem të këndoj pjesën e Xhikut, inshallah se harroj. Emocionet tu që kanë të jashtëzakonshme. Po pjesa e Xhikut është në mundesh ta kthesh besimin në zemrën e helmuar, në mundesh të shërosh plagët që koha s'ka shëruar. Të kesh besim tek vetja, të jesh krenar për veten, kur s'ka besim njeri, të di si do të shkosh, do të jesh po prap ti. Nuk të shkelën dot mashtrusët zotrit e gënjeshtrës, që sillen si jena që shqyejnë të vërtetën. Atëherë ke fituar, Xhik, ke fituar shumë, i ke dhënë jetë një shprese që s'do të shuhet kurrë. E majta men këtë, Big Brother. Vetëm që mu më duhet një alkool shumë i fortë se nuk e përballokam dot këtë gjë. Duhet shumë me la dhamë ti, a kena pas. A kanë ardhe? O miru, çore, çore, në gjumë. Ja. Imagjino fjalën e mirë kur ti e Ja, do fansi dhe jep e numrin. dëgjon. Fansi jep Imagjino numrin, të Ricky ndjesh në Balboa. jetë Ja, se Ricky ty Balboa. Xhik vërtet dikush të Ka do. parushin si skema. Imagjino sa shumë të tjerë ty vërtet të vlerësojnë. Jeto me shpirt të pastër e për ëndra ti shpreso. Iku zëri Xhik. A do ne autograf, mërë, a do? Merë ne autograf se Bar. Se ma kena dot. je fansi. Do t'i Me japim, autograf. do t'i japim bolit një autograf, do t'i japim para se t'ikim, ta marrin.